patës e veteranëve, zotit Tinoku, inderuari përbasus i kombitit dëshmorë nga nivelli qendror, zotit Roma, përbasus të shëshatë dhe tonë nga luta, si zotit Tukali, zotit Mohamed Aliu, shëshat Aliti, ju familjarë të dëshmorëve dhe ju të gjithë të pranishën. Sot jemi mbledhur për të kujtuar dhe për të nderuar me prejnë heroike të dëshmorit të kombit Blerim, Agim, Saraçi, dhe njëkusish për të zvëruar lapidarin e dëshmorit, i cili ky lapidar është një shenjë historike kombit shqiptar, sepse vetëm duke i ndërtuar të shenjët të kujtesës së një historike, ne jemi të barabartë me popoj dhe kombe i tjerë. Andaj është një obligim i rinë, moral dhe kombëtar të nderojnë dëshmorit, por njëkusish e të ndërtojnë të shenjët të kujtesës së një historike, sepse pa luftën e ushtri shkendar të Kosovës dhe pa gjakën e terën të dyre, sot ne nuk të të ishim këta janë heranë të gjonë, nuk duar të zashë ma tepër, po duar të valendoj të gjithë juve për pismarë, nga ti të shmorë të kombit, ele, Saraçi, nga ti të gjithë të shmorëve të kombit, respekt që jenë dorëve, i malinëve dhe ju të gjithë të pranishme. Urime, ju vëllak, urime që që vitë, urime artë të kombë, sepse sot ju të duar